Pasaj më kryu një farë sistemi më brejt që më smeli ju shërbimit serbe më në infiltru edhe me na kryu një farë situatë këtu dramë. E që shkryuat kjo? Me minimizu damet dhe mos me na kryu të neve temë pa qenë, po kryuat një farë muri i sigurisë që e bojnë ato, e bojnë institucionet, që shbojnë kjo? Dërheqja edhe pasaj atje mbranda hetohet, duhet hetohet, duhet të bashkëfisitohet. Zonë e ndërrume duhet të shkojtë institucionet dhe me thonë krejtë që ka, unë bëse për jërcaj është, me shumë me thonë krejtë që ka ndodhë aty. Por shihet që në dy të raste, aja është zonë në gënjeshtër. Nuk e ka thonë të vërtetë për opinionin publik. Dhe tyra është, jo neve me në thonë... Nuk e ka thonë të vërtetë, ka thonë që ka folë në gjusë Shqipe, diçka... Jo, ka thonë që ka folë që ka thonë ma ka shukymi një telefon e këna bisedu në këtu këtë teme, ma shenë një telefon që me bon që atë në zyre, e unë e pasaj, ma se shenë një telefon, edhe unë e fola prej Starku, tash pa del që nuk është kjo, a shku telefoni dikone, a marë, a bo takimi telefonik, a shku kjo zotnija, si miqit e Radio Qiqi, dhe me thonë, e kanë ndo takimin, e në thonë që po flasim telefon, e kanë saktu të rëminin, a shku, si pas që saj gjatë, a shku atje, e ka thirë telefon, dhe që tash për të japë, falni. E ata, që ka interesojnë në shtetërore, për te politike zitore, interesojnë që ka fol, te ka fol, për çka ka qenë tema, kjo për çështje sigurie. Kjo këtu tjetra, kjo do të më marr përgjegjësi politike. Për më marr me dha përgjegjësi sepse ne ka ndodh, edhe në zonë ka qenë jo sinqert. Ka gënyu. Nuk e ka thotë vërtetën para qytetarëve. Zoti Limaj, ato që kanë votuar. Zoti Limaj, jo, e dyta mpal. Nëse kjo nuk jep dorëheqje, do të na tregu pse s'po jep. Në qoftë se kryeministri i Republikës së Kosovës nuk i kanë ditur edhe ky kryetar i kuvendit se ka ditur për këtë bisedë, duhet më shkarku. Sa po mëndoj se ka ditur. Jo, po nëse po ka. Po jo, ne jam bibit, po në gëm. Unë po flas ukallaj për është çollak. Nëse se ka ditur, çdo sa më mendoj. Nëse se ka ditur është reagimi, tregon me reagim nëse që se ka ditur. Sepse kjo është e papranueshme dhe një kryeminist normal e shkarkon. Nëse një njeri i tij ka shkuar deri çdo nivele, pa njoftu kryeministin ai shkarkohet.